Grupi i lajrë të gjiu do të hetohet në spak nga prokurori Behar Dibra. Dosja nga prokuroria e Elbasanit është transferuar që më datën njëzet të torë, ndërsa prokurori pritet që brënda ditës së hënë, do të rëzoj në gjykatën e pusashme kërkesën për i vlerësimin e masave të sigurimit. Spak ka administruar thënjët e të penduarit të drejtsis Artan Tafani, i cili ka dhenë detaje edhe për dy linja të trafikut të kokainës si ashtë vendit, duke folur me emra konkretë. Për këtë spak do të njës letër porosi drejt disa vendeve të bëjes për të mësuar më shumë bi personat e përfshirë. Tafani ka treguar edhe kodet në Sky e ECC që janë përdoru nga grupi i lajrët haqjiut në aplikacionin e enkriptuar. Për postet në bëdhjet në gjareve kriminale që janë dokumentuar nga Prokuroria e Elbasanit, Tafani ka rëfyrë edhe krimet të tjera, të cila do të verifikohen nga hetuesit. e dhe pjesa tjetër e të, të, të arestuarve akuzohen se janë autor të 4 vrasjeve në Shqipri, si dhe për disa plane vrasjesh dhe në të tjera me shpërthim tritoli. Lajr Tagjiu është i arrestuar në Greqi në pritje të vendimit përfundimtar të gjykatës për ekstradimin e tij drejt vendit tonë, ku është dënuar me 18 vjet burg për atentatin ndaj Julius Shkurtit në vitin 2016. Se dhe po gjykohet për vrasin e Zamir Latifit dhe Jurgen Hoxhës në vitin 2017.